Situata e përmbytjeve po përkeqësohet me shpejtësi në gjithë vendin. Dhjetra familje kanë mbetur në qiell të hapur e të tjera rrezikojnë nga ujërat që po vërçojnë nga jugu në veri. Rendi dhe siguria janë në rënje me shpejtësi të rrufeshme në këtë fillim viti. Vetëm në 24 orët e fundit janë shënuar 3 viktima, 2 të ekzekutuar me armë zjarri në Vlorë dhe në Durrës dhe 1 viktim në aksident automobilistik. Një gjendje e rënd ankthi dhe pasigurie ka kapluar të mathe të vogël. Të vetmit që nuk i bëhet vonë dhe vazhdon pa teklif pushimet luksoze në Miami është kryeministri, i cili sot duhet ishte në krye të detyrës dhe në krah të qytetarëve që po kalojnë orë të vështira. Ky aheng e kjo festë shfrenuar e tij në këto orë dramatike, kur vendi është në emergjencë kombëtare, është tregus i pacipsisë dhe papërgjegjshmërisë së kryeministrit. I bëj thirrje kryeministrit de jure Edi Rama të ndërpresë urgjentisht pushimet luksoze në Miami dhe të kthehet në Shqipëri për të ushtruar përgjegjësitë që ka aktualisht si kryeministër, edhe për pak kohë, pasi shqiptarët nuk e meritojnë një njerëz që rend pas shefit dhe pasionit dhe lë një popull në mëshirë të fatit.